Në kërkesën ardhur nga prokurori i përgjithshëm shpjegohet se Mark Froku me vëllezërit e tij ka qenë përgjegjës për tre prostituta në Bruxelles. Viktima me origjinë nga Shkodra është hequr si polici Interpolit dhe se në Shqipëri e një familje në shtetasec me inicial L. Nga frika se mos familja e saj mësonte mi punën që e bënde në Belgjik, shtetasja L i telefonon tutorit saj Nart Froku, i cili ndodhi në atë kohë në Shqipëri. Ai e këshillon të njoftoj të vllajin Dritan, alias Mark Froku. Mark Froku e fton t'i ngrej një kurt viktimës. Shtetasja L kontakton me telefon me viktimën Aleksandr Kurti dhe siguron se ajo do të ishte vetëm në atë takim. Në orën dhe vendin e caktuar, nuk është shtetasja me inicialet L, e cila pret viktimën, por katër persona të cilët e qëllojnë atë për vdekje. Këto janë rrethanat që shoqërojnë kërkesën e prokurorit. Me vendim të datës 15 janar 2010, në mungesë, ndaj shtetasit Froku, gjykata krimet rënda Bruxelles e dënon me 10 vjet heqjelirie.